Përshëndetje nga Sureli, të dashur miq. Shumë faleminderit për mirëkuptimin fantastik që po tregoni. Rastet e shkeljeve sot në Tiranë dhe Durrës kanë qenë aq minimale saqë me 0.01% shkelje në raport me 1 milion banorë që jetojnë brenda këtij perimetrit metropolis shqiptar, realisht duhet ndihemi shumë mirë për ndihmën e jashtëzakonshme që po japim njëri tjetrit. Do të jetë një luftë e gjatë që do të na duket shekullore, nga që si e mësuar të rrim në shtëpi, të mos lëvizim me makinë, të mos ulemi me orë nëpër kafene, të mos takojmë njëri tjetrin, të mos shkojmë të shohim nën e babë kur jetojmë vete, e me radhë e me radhë. Por s'ka asnjë rrugë tjetër nëse nuk duam dhe nuk duam të shkojmë me këmbët tona si cjapit e kasapi, kur i thonë asaj fjalës, sepse nëse nuk duam të bëhemi bashkëfajtor në lëndimin apo larqoftë humbjen e të ardhmëve dhe të miqeve tanë, ne do të qëndrojmë në këtë rrugë. Do të luftojmë pa pushim me forcën e zakoneve të jetës normale. Nuk kemi opsion tjetër përveç se të mundim zakonet e jetës normale, duke armatosur deri në dhëmb me durim dhe duke kërkuar dhe duke gjetur pozitivitet tek mundësia për të qëndruar në shtëpi me familjen, me fëmijët, me prindrit kur i kemi edhe ata pranë në një çati. Sot që flasim, numri i prekurve ka arritur në 33. Dhe duhet dim që do të vazhdoj të rritet. Sepse, si që na shpjegon eksperienca botërore, kurbën e epidemisë së koronavirusit, nuk kemi ndorë të ndalim, por vetëm të ngadalsojmë me masa shtrënguse dhe me këtë luft të përbashkët me zakonet e jetës normale. Masa shtrënguse do të vazhdojnë dhe do të përshkallëzohen. Prandaj, duhet të ndajmë mendjen mirë, që as mund t'i sfidojmë dhe as mund t'i diskutojmë, po vetëm duhet t'i zbatojmë ato. Ja ku më keni edhe mua, hyre dil nga brënda shpis jashtë në balkon, sepse jo vetëm s'ka o fish dhe as gjatësi që na dalon në këtë mes, po edhe shoferët e truprojet nuk mund të dalin nga shtëpitë e tyre dhe të lënë familjet e tyre nëse asnjë urgjencë jashtëzakonshme s'më detyron mua që të dal bashkë me ta. Fatmirësisht, unë jam edhe i mësuar të punoj shumë online me ministrat dhe me bashkëpunëtorët dhe përveç punës nuk më duket as pak keq që të kaloj me zahon kohë që s'kam pasur kur mundësi ta kem kështu si që kemi sot që kur ka lindur. Si zakonisht ju ndjek dhe juve, po tani më jo nga makina si gjithmonë, po nga shpia duke futur hera herës këtu në këtë faqe për lexuar çfarë thoni, si po kaloni, çfarë shqetësime shkeni. Vjen mirë që shumica juaj, thuajse të gjithë në fakt, e keni mirëpritur këtë shtet rrethim të këtyre 3 ditëve dhe 2 netëve në Tiranë dhe në Durrës. Nuk ri dot pa e thënë që më vjen mirë po ashtu që deri dhe vlonjatët nuk e kanë shkelur më shumë se sa të tjerë, do me thënë fare pak rregullin e mos lëvizjes me makinë në qytet. Por e përsëris, ky është vetëm fillimi fare i një lufte nervash që do të zgjas. Askush nuk e di dhe nuk e thot dot sa do të zgjas. Po sidoqoftë, s'do të jetë një histori shumë e shkurtër dhe as shumë e lehtë. Përkundrazi. Prandaj mshani dhe mallkoni mua sa doni, nuk ka asnjë problem. Po masat do të përshkallëzohen bashkë me ndëshkimet. Për shembull, kush do të kapet në qarkullim, në thyerje të rregullores së emergjencës, mund ta humbas patentën përfundimisht dhe të ndalohet për disa vjet të hynë kurs për të arritur. Apo
kush do të luaj të zgjuarin me çmimet e ushqimeve e të barnave, mund ta humbas përfundimisht të drejtën të tregtoj ushqime e barna dhe me radhë. Ka një sër sanksionesh të reja që po përgatiten për të përballuar dezertorët e mundshëm, të cilët në vijim mund ta humbasin luftën e nervave dhe të kujtojnë gabimisht se mund t'ja hedhin, po të shkelin rregullat. Në asnjë mënyrë jo. Por le të mos flasim në këtë moment për masat e mëtejshme dhe për sanksionet që do t'i shoqërojnë me dëmos, dhe le t'i gëzohemi për momentin manifestimit fantastik të solidaritetit ku po marrim pjesë, të veçuar nga njëri tjetri si kur më parë dhe të bashkuar në një qëllim si kur më parë me njëri tjetrin. Pa asnjë dallim fare. Super, super, super. Ju përqafoj nga larg dhe mos harroni këshillat, lani duart, hapni dritaret, merruni me fëmijët, kujdesuni për të moshuarit dhe armatosuni deri në dhëmb me durim, durim dhe vetëm durim.